Në emër të BE-s, jam e kënaqur të mirëpres sot këtu përfaqësuesin e shuar të Shqipërisë në hapjen e negociatave të antarësimit për vendin tuaj me BE-n. Ky është një moment historik për ne të gjithë, i cili shënon një gurë kilometrik në evoluimin e marrëdhënies tonë. Procesi zgjerimit dhe nxitje është nxitje për reforma ekonomike politike dhe për fuqinë e paqes dhe stabilitetit në Evropë dhe të bëj tempo të sjell popullit pranë. Vendimi për të hapur negociata në antarësim në bazë të metodologjisë zgjerimit të ndërfirmuar nga Këshilli Evropian në mars të 2020 është një hap i rëndësishëm mes marrëdhënies të Shqipërisë me BE-n dhe një demonstrim i qartë i mbështetjes së pajkujve të BE-s për Ballkanin Perëndimor, që është shprehur në agjendën e Selanikut, si dhe në atë të Sofjes, Zagrebit dhe të Budvës, dhe e konfirmuar së fundmi nga Këshilli. Vendi juaj është pjesë e historisë evropiane, trashëgimisë dhe kulturës së saj, dhe ne mezi presim që të intensifikojmë më tej marrëdhëniet tona sa kaq të forta. Mirëpresim vendosmërinë e Shqipërisë për të reformën evropiane dhe zotimin politik për të kryer reformat e nevojshme në mënyrë rigoroze. Shqipëria, një vend kandidat që për 2014-ës, është një partner i ngushtë i BE-s dhe pjesë e MSA-s. Marrëveshja e MSA-s me Shqipërinë është në zbatim që për 2009-ës dhe është baza për bashkëpunimin tonë të zgjeruar në shumë fusha të ndryshme. Shqipëria vazhdon të zbatojë detyrimet e saj sipas kësaj marrëveshjeje. Dialogu socio-politik dhe ekonomik është zhvilluar së fundi në organet të MSA-s. Të mirat për të dyja palët janë të qarta. BE-ja është partneri juaj tregtar më i madh me të mira për biznesin dhe investimet e huaja. Për qytetarin shqiptar, udhëtimi drejt BE-s është bërë më i lirë që për 2010-s. BE-ja ka ofruar mbështetje teknike dhe financiare nën instrumente të ndryshëm financiare do të vijojë të bëjë të njëjtën gjë edhe nën instrumentin IPA. Pas tërmetit të 2019-ës, BE-ja mori një rol udhëheqës në përpjekjet ndërtuese me një financim për 1.15 miliard eurosh në mbështetje donatorësh. Për më tepër, Shqipëria mori pjesë në një sër programesh të BE-s, përfshirë Erasmus+, Evropa krijuese, program për konkurueshmëri dhe SME-t. Kosme, pra, dhe Evropa për qytetarët. Shqipëria gjithashtu është një vëzhgues e agjensisë për drejtat themelore të njerëzit dhe palë kontraktuese e traktatit Komitetit të Energjisë dhe Tatit të Transportit. Fuqia e marrëdhënies tonë, unitetit të solidariteti është demonstruar edhe njëherë gjatë pandemisë. Bashkimi Evropian qëndroi pranë Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Mbështetja dhe bashkëpunimi shkojnë më tej ku çdo antar dhe partner tjetër ka ofruar më shumë se 150 milionë dhe 150 milionë euro në asistencë mikrofinanciare. Bashkimi Evropian gjithashtu pranon dhe një mbështetjen e vyrë që Ballkani Perëndimor ka dhënë gjatë pandemisë tek përfshinjet dhe drejt BE-s. Dhe Shqipëria ka ofruar staf mjekësor për një vend fëqinjë dhe antar të BE-s. Kjo tregon dhe dëshmon marrëdhënie reciproke mes palëve. Agresioni rusi pa justifikuar drejt Ukrainës ka një ndikim shumë të madh në mbar kontinentin evropian. Ballkani Perëndimor pritet që të dhënë dhe të mbështesim vlerat evropiane si antar të ardhshëm të Bashkimit Evropian. BE-ja dhe Ballkani Perëndimor sa kaq janë bërë bash në mbështetjet e Ukrainës dhe janë duke luftuar fushatën e informuese të Rusisë. Mirëpresim përputhshmërinë e Shqipërisë me gjitha politikën e jashtme dhe ato të sigurisë, vendimet dhe deklaratat nxisin Shqipërinë për të
jetë në pajtueshmërinë dhe përputhshmërinë të Këshillit në përfundim të 25 marsit të 2020-s, të cilat u kundërfirmuar nga anëtarët e Bashkimit të Këshillit të Evropës në 26 mars të 2020-n, mirëpritën faktin vendosmërinë e Shqipërisë për të çuar përpara agjendën evropiane dhe ka dhënë rezultate të prekshme, duke plotësuar kushtet e identifikuara nga qershori 2018-s, Këshilli për hapjen e negociatave të ndërsimit. Negociatat mbështeten në nenin 49 të traktatit të Bashkimit Evropian dhe marrin parasysh të gjitha konkluzionet e Këshillit, veçanërisht ato të marsit 2020 që kundërfirmojnë metodologjinë e zjerimit të përforcuar konsensusin e rinovuar të dhjetorit 2006 të Këshillit të Evropin dhe përfundimet e Këshillit të Evropës të 1996 në Kopenhagen. Këshilli mbetet tërësisht i zotuar për ta çuar përpara procesin e zjerimit në bazë të parimeve të dakordsuara dhe të konkluzioneve të dakordsuara, të cilat integrojnë këtë metodologji të zjerimit në mënyrë që procesi i zjerimit jetë më i parashikuesh, më i besueshëm, më dinamik dhe mbështetur mbi kriteret objektive dhe kushtëzimet pozitive dhe negative dhe prapavajtjen. BE-ja i vendos shumë vëmendje zbatimit të konsensusit të zjerimit që mbështetet në konsolidimin e zotimeve, angazhimeve dhe kushtëzimeve rigoroze, kombinuar me kapacitetet e BE-s në të gjitha dimensionet e saj për të integruar anëtarët e rinj, ku secili vend vlerësohet më veçme dhe sipas meritave të tij. Në përputhshmëri me konkluzionet e Këshillit të 25 marsit 2020, të kundërfirmuara nga anëtarët e Këshillit të Evropës në 26 mars 2020, Këshilli miratoi 18 qershor 2022 kuadrin e përgjithshëm, duke pasur parasysh konkluzionet sipër përmendura si dhe konkluzionet e tjera relevante të Këshillit, konsensus i rinovuar për zjerimin dhe praktikave të vendosura. Kuadri negociues që ju paraqesim sot ka merë parasysh përvojën e zjerimit të shkuara dhe negociatet të ndërsimit aktuale, si dhe aki në evolim të BE-s, si pas meritave dhe karakteristikave të Shqipërisë. Negociatat synojnë në adoptimin e akis nga Shqipëria dhe zbatimin e saj të plot, përfshin metodologjin e përtëri të zjerimit, që ka fokus më të fort mbi reforma themelëtare për negociatat e antarësimit. Shqipëria pra duhet që të përqaf dhe të zbatoj të gjitha reformat në fushat fundamentale të sundimit ligjit, veçanërisht reforma në gjyqësor dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të drejtë themelore të njeriut, fuqizimin e institucionëve demokratike dhe reformën e administratën publike si dhe kriteret ekonomike. Pasur parasysh rëndësin e procesit dhe reformat të nënvizuara për grupet përkatëse do t'jem baza negociatave. Kjo do të lejoj kotë mjaftushëm për të kryuar dhe hartuar institucionet, legislacionin dhe dëshmin e zbatimit për para se negociatat të përmbyllen. Raportimet për screening ose shqyrtimin do t'japin udhëzim të qartë për shqyrë detyrat që duhen kryer në dhe udhërëfyësit që duhen adoptuar nga autoritetet shqiptare. Këshilli në përfundim, në për konkluzionet marsi 2020, kuadri negociues ishte që të reflektoj se Shqipëria ka adresuar në mëjtë sukseshme të gjitha 5 prioritetet kërësore. Këshilli bën thirrje Shqipërisë që të ngrej dhe të qoj më tej progresin, sa ka është arritur. Aki i BE-s, ndërsa të tjerave përfshin parimet mbi të cilat është themeluar dhe lindur BE-ja, siç është traktati i BE-s, dhe si një vend i ardhshëm anëtar, ne presim që Shqipëria që të jetë në pajtueshmëri me vlerat e nenit 22 të traktatit të bashkimit evropian, që është respekti për dinjitetin njerëzor, lirin, demokracin, barazin, sundimin e ligjit dhe respektimin e drejtave të njerëzit, përfshirë të drejtat e personave që bëjnë pjesën pakicave. Për më tepër, antarësimin në BE ka të bëjmë e zbatim në kone dur të gjithë kuadrët të gjërë të BE-s ose të aki komunitarë,
Si në çastin e andarësimit dhe kjo metodologji e zgjerimit. Zgjerimi i kapacitetit gjyqësore dhe administrative është pjesë e grupeve fundamental që janë kryesore pra, që burojnë se detyrime për andarësimin, që është bashkëpunim rajonal dhe marrëdhënie fqinjësore të mira, janë them esenciale për këtë proces të zgjerimit. Shqipëria duhet të vijojë të angazhohet konstruktivisht në bashkëpunim rajonal dhe të fuqizojë marrëdhëniet me vendet fqinjë. Mirëpresim faktin që Shqipëria është në pajtueshmëri të plotë me gjitha politikat për sigurinë dhe politikën e jashtme të BE-s, deklaratat dhe nxjerrësit të vijonin në këtë rrugë. Atë gjithashtu të flasim për negociatat para aderimit, BE-ja dhe Shqipëria do të vazhdojmë bashkëbisedimin mes shoqërisë civile dhe autoritete për të sjellë qytetarët më pranë njëri tjetrit dhe të bëhet sigurt mbështetja ndaj qytetarëve dhe procesi i integrimit. Ne presim që Shqipëria në mënyrë strategjike dhe të saktë komunikojë të mirat dhe detyrimet e procesit të antarësimit. Përfshirë këtu dezinformimin në përputhshmëri me zgjedhjet pro strategjike pro-europiane. Do të mbetet në dorë të vendeve anëtarë për të vendosur nëse këto kushte janë të pjekura për përmbylljen e konkluzionit, duke pasur parasysh zhvillimet në akin evropiane, që nga data e hapjes negociatave me Shqipërinë dhe gatishmërinë e Shqipërisë për antarësim. Negociatet e antarësimit që po hapim sot do të jenë strikte dhe rigoroze dhe kërkuese me angazhimin dhe vendosmërinë dhe kapacitetin tuaj. Shpresojmë që të arrijmë përmbylljet sukseshme, do t'ju mbështesim në përpjekjet tuaja dhe mezipresim, t'ju mirëpresim ju si një antar me të drejta të plota të Bashkimit Evropian. Kryeministër Rama, përpara se të jap fjalën ju, më lejoni që së pari të ftoj profesorin e lartë Borel për të na ofruar fjalën në tip pas më pas zoti Varheli që të flasë në emër të Komisionit Evropian. Jozef, fjala për ju.